Sot po përgatisim një ëmbëlsirë të vjetër tradicionale, por në të do të bëjmë një ndryshim të vogël. Do të kemi nevojë për oriz. Pra do të përgatisim tamël oriz ose sytllaç, por siç që thash do ta ndryshojmë pak. Për 1 litër qumësht do të përdorim 1 gotë çaj plot me oriz. Fillimisht orizin e marrim, e pastrojmë me ujë disa herë derisa del uji I kulluar. Pasi e kemi larë orizin, vazhdojmë me shtojmë në një tenxhere më të madhe. Si për orizit, që të fillon dhe të nazijat, vazhdojmë dhe shtojmë 250 ml ujë. Vazhdojmë në zjerje, në zjarë mesatar, e zjejmë dykon për 3-4 minuta, derisa të vrejmë që orizi e ka shtirë tër ujin që e kemi shtuar në rinde. Pasi sigurohemi që I gjithë uji është shtirur tek orizi, tani vazhdojmë që ta shtojmë qumshtin. Sasia e qumshtit për këtë masa është 1 litër me qumësht. Tani me njëherë vazhdojmë që ta shtojmë edhe sheqerin që të zihet bashkë me qumshtin. Pasi në këtë recetë do të shtojmë edhe krem, sheqerin do ta shtoj në gjys. Në total do të shtoj vetëm 4 lugë gjelle me sheqer. Sheqer vanilje për aromë më të mirë. Dhe vazhdojmë tani në zjerje. Në zjarë mesatar. Nuk guxojmë që ta zjejmë në zjarë shumë të lartë dhe do ta përzijejmë her pas here. Çdo 4-5 minuta do t'i afrohemi që ta përzijejmë që mos na shkrumohet dhe mos të na ngjitet tamël orizi. Vazhdojmë ashtu dikon për afërsisht 15 deri në 20 minuta. Mos harroni përzierjen gjatë zjerjes, ju lutem. Kontrolloni kështu duke e përzier derisa të sigurohemi që është trashur mjaftueshëm. Dhe dikon pas 20 minutave, pasi sigurohemi që është trashur mirë, është bërë kremoze, pra do ta trashim pak më shumë se sa kur përgatisim tamël oriz tradicional. Të mbetet kështu më shumë oriz, më pak qumësht, e ndalojmë zjarrin. Dhe për ta bërë sa më unike këtë recetë, do të përdorim krem fëstëku. Në total, brenda tek sytllaçi I valim nxehtë, do të shtojmë 2 lugë gjelle me krem fëstëku. Pasi e shtojmë kremin e fëstëkut, përzijejmë mirë, derisa të sigurohemi që sytllaçi do të na bëhet me ngjyrë të njëjtë. Vazhdojmë tani që t'i mbushim gotat me sytllaçin që përgatitëm. Tani, pasi janë ftohur pak, vazhdojmë që sipër t'i dekorojmë. Mund t'i dekoroni gjithmonë sipas shijeve të juaja. Unë do t'i shtoj pak reçel të vishnjeve. Reçeli I vishnjeve nuk është shumë I ëmbël dhe përshtatet shumë mirë me ëmbëlsinë e tamël orizit. Shpresoj që ta provoni edhe ju dhe do ta shijoni këtë ëmbëlsirë unike në shije. Deri në video receta të radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.